Nuk e dikon typët një? Ka dal se veç pak të vrejka, mos të thot. Parak të jartëj dorën, Stina, se e kish dorën fort fort, va? Merë, merë, i si do të merë. Në shka jartëzët. Jo, bre, se po më dhimësh. Jep, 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 jep. Hajde. Për një, do më thonë, për një organizim që mbohet një... Byrekët që i bën, janë ndoshta më të mirët në Mitrovicë. Por duart e ti nuk janë vetëm të një furazhiu të zakonshëm. Ky djalosh ka diçka tjetër pas vetes. Mirë dita, morë pash, që a je? Dy, po, më do këtë dikon typët një? A je në klan Kosovën? Po. A je mirë? A do dhe? Ka dalë se veç pak të vrejka, mësë të thot. Po, pa din të kush je ardhë, mësë pare. Po, një mësë. Hajde më rëshkojnë në fitness, a dhe ta një të kalëzaj krejtë në anë, mësë. Hajde. E, po ta marrë dojtë parak të jartëzaj dorën, Stina, se e kish dorën fort fort, va? Merë, merë, i si do të merë. Në është ta jartëzaj dorën, po s'ma me me. Po, po t'u arë të jo, shumë i kuët. Ti po ta bajka? Butësin që i duhet furrës e lën pas, e të kundërtën e saj e tregon të rëzimi i duarve. A aty ky djalosh shfaq një anë tjetër të tij. Hajde Lorik. Para çdo lloj ushtrimi janë pajisje, por edhe vetë ngroja e muskujve si diçka e domosdoshme. Zakonisht unë jam ka forma të ndryshme për me rrëzu dur, mi po forma ime e preferuar me avash jam më i fortë në to, është poker, ti rrotok. Qaja do më thonë në ekzekutim, bëhet në këtë formë, duke fillu prej këtushit, dhe kështu edhe në këtë formë kështu. Nga peshngritja, doli në rëzim të duarve, aty ku edhe e gjeti vetën. Berek, a me të arsye tu o burra jo? Kutime, jetë e sot kipushiva. Jo, bre, se po më dhimësh? Jetë, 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 jetë. Hajde. Që duha, po? Që shumë mësove që atë të kikën hape, pra. Aje gote? Hop! Qa më bëmë, bre? Dramën për doktore, ta e shveshe përgjishe të dëmë. Paske, lëndim më burë? Lëndimin ka mënë shumë. Jam kampion i Kosovës në kategorinë 110 gram. Rukëtimi imë si sportist ka fillu qysh në 2007-ën të mirën me fitness, mirë pa me kalimin e kohës, kom vrejt që kam potencial në fuqi kështo. Prej 2018-ës, gjatë shoqërimit tim me disa djemë të ri, edhe që kam pas potencial me rëzimin e duarve, jena shoqëru me ta dhe njëni për tyne ka formu federat edhe pas taj këta mërë seriosisht këtë punë mundje se kratë. Mundje e kratë do të thonë ka pasën organizimin e parë në 2021 që jëmë kanë edhe kampion në atë ko në kategorinë plus 110 kg. Në vitën 2022 jëmë kanë kampion prapë do të thonë në kategorinë 110 kg edhe me dorën e djathë. Mirë po, në 2022 të imë konë edhe me kategorinë plus 100 kg, në kategorinë edhe me durën e majtë. Po, ashtu edhe në turnirin që jo mbajtë si vjetë, jëmë dula të jemë kampion në durën e djavë dhe u pozicionova në numër, dhe me thonë, në pozitë numër 3 me durën e majtë në atë kategorinë. Besmiri është pjesë e klubit të mundjes krahut Trepqa. Mund të ju duket si një sport i lehtë, mirë po shpenzimet nuk janë të vogla, e për kraha është e pak. E ka ndonjë farë shpenzime sepse është sport i fuqisë, edhe lyp koston e vet, por shumë vonë gjatë me veç për një, domethënë për një organizim që bëhet një garë ose diçka, on vjen rreth 3 muaj ditë dhe 8 herë në ditë të ushqehem për edhe në që të jem në formën time më të mirë. Edhe kjo ka tani vjen edhe konsultimi me trajnera, për shkak të trajnera personal, që e kam edhe ata koston e vetë, gjithë shka ka koston e vetë, mirë po unë për vetë e kam vetëm hobi, e kom pas pak gjenetike, mirë po edhe me angazhim edhe punë, kena rritë që kena në këto nivele që jena. Se cili sport ka lëndime, dhe mës të kë i cili ka të bëj me forcën fizikë. Lëndinat janë më të atakura, se forca e cila vjen nga muskuli, dhe më vëmbëngjitja muskit është nashtë, edhe të presionit që vjen të garust është më shumë të tendina. Preventiva e sportista, profesionist, për të ndaluar këto lëndime,
shkojmë me pregaditje që i themi pre-workout, pre-hap, e cila është para gora, edhe jashtë sezonës që nuk ka gora, nuk ka mundje të krahët, sportistët të jetë në formë, do t'i përgatitën fizikisht, të jetë i ushqyer, të ketë ushqim të kualitetshëm, të përdor kolagjen, tipit 1-2, për ushqim të tendinave, muskujve, ligamenteve dhe nyjeve, si dhe të përdor aminoacide, proteina për të ushqyer dhe të rikuperuar dhe harxhimin apo energji që bën gjatë ushtrimeve. Mundje krahu nuk do të thot vetëm ushtrime fizik, mirë po edhe gjetja e partnerit adekuat për ushtrime. Çdo lëndim më i vogël do të thot 2 deri në 3 javë jashtë çdo lloj aktiviteti. Mirë po vetëm aktivitete të lehta deri në një rikuperim të tërësishëm.